Banorët e fshatit Qafzes në Erseg vazhdojnë të vuajnë pasojat të tërmendit të qershorit dhe atit të nëntorit të vitit të kaluar. Ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saliani u takua me disa prej familjeve të prekura të cilat prej 16 muajsh flenë në shtëpi të dëmtuara. Rrezkat që janë këtu mi dhan 10 në nëntor, më 2 nëntor, në një ra tërmeti i dytë, më 2 nëntor më dhan këto dhe unë nuk i vura në gardirop, po i vura për të zënë vrimat se më thanë do t'i rregullojnë. Sa lekë kanë dhënë në shtëpi? Fillimisht ma cilësuan në një qershor 1.324.000. Sa lekë ke marrë në qershor? Asnjë qendark, asnjë qendark, dhe nuk kam parë të vinë njëri si që dhe ti sot. Edhe të tjerë banorë të Ersekës, shtëpitë të cilëve u prekën nga tërmeti, po huan të njëjtën situatë. Tashmë që dimri po vjen, jetesa për ta po bëhet akoma më e vështirë. Kemi 16 muaj që po pritim, 10 na thon në dhjetor dhe nëntor do të dojini para 28-29 muaj. Kaloja i vit, i morën mobilit, i hoqën, që në thonë do i bëjmë shpi. Kjo është pagur pa banushme si shpi? Po, pa banushme. Po ju jetoni këtu akoma? Akoma këtu. Unë s'kam, jam e smurë me azëm, me tre pomba të nxjerë, ilaçet i shikosh të merë të meri me kortizon e me gjitha. Edhe nuk vetë dorë njeri. Punën e kam pa punë, edhe imi pajtarë. Tu flinit e kjo? Ne kjo vlem, asnjë ndim, absolutisht. Prekohësh Partia Demokratike ka nisur fushatën e denoncimeve për banorët që ende flenë në çadra apo në shtëpi të dëmtuara, që një tërmet tjetër mund t'i rrezikojë edhe jetën.